në funksion të operacionit për ekzekutimin e masave të sigurimit personal, gjatë kontrole të ushtruara nga shërbimet e policisë dhe oficerët e policisë gjyqësore të drejtorisë për hetimin e krimit organizuar, janë gjetur dhe sekuestruar 13 automjete të marrëve ndryshme, 50 telefona, 3 pistoleta, 1 çifte, 50 fishek, 4 laptop, 5 kompjutra, 520.000 lekë të reja, 400.000 euro, 700.000 dollar amerikan, 4.000 pound, 2 doza kokaine dhe 2 doza kanabisi, si dhe 10 rat dokumenteve të sekuestruar. Pra pavarësisht bëhet fjalë për sekuestrimin kësht të rreth 1 milion euro. Hetimi i kryer nga policia e shtetit në ndërtimin e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në konfidencialitet të plotë me aplikimin e metodave speciale të hetimit në rreth Vlor, Kuk, Sfir, Durrës, Shijak dhe Tiranë, ku u vënë nën hetim përveç individëve dhe biznesmenëve të ndryshëm edhe punonjës policie të niveleve të ndryshëm. Hetimi i zhvilluar dhe operacioni i sotëm i shërbeu edhe nismës së policisë shtetit për vetë pastrimin e radhëve saj nga elementet e të përfshirë në aktivitetet kriminale. Në hetimin një vjeçar të këtij procedimi dhe operacioni i ditës sot, u angazhuan 380 punonjës policie dhe 60 automjete strukturë për hetimin e grupeve kriminale, atyre të sigurisë publike dhe forcës posaçme operacionale dhe forcës sigurisë kombëtare. Theksojmë se në hetimin e procedimit dhe në operacionin e sotëm nuk është përfshirë asnjë agjenci tjetër e zbatimit të ligjit me kompetenca të policisë gjyqësore. Për 4 punonjësit e policisë të përfshirë në këtë aktivitet kriminal, Drejtoria e Standardeve Profesionale ka filluar procedurat administrative sipas parashikimeve ligjore. Për të çdo dyshimi që u ngrit padrejtisht gjatë ditëve të fundit, procedimi penal sipër përmendur dhe operacioni i sotëm i zhvilluar nga policia e shtetit në ndërtimin e prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar është dëshmi e qartë e bashkëpunimit ngushtë ndërmjet policisë shtetit dhe prokurorisë posaçme, i bazuar në marrëdhëniet e besimit reciprok, profesionalizmit dhe përkushtimit të përbashkët për hetimin e çdo vepre penale dhe dërgimin para drejtësisë të çdo autori të dyshuar, pavarësisht statusit apo funksionit që mban në policinë e shtetit. Falenderoj prokurorin e posaçëm dhe prokurorin e çështës që drejtoi hetimin për kontributin, mbështetjen, kontrollin, drejtimin e hetimit dhe dhënien e autorizimeve të posaçme për aplikimin e metodave speciale të hetimit për mbylljen me sukses të këtij operacioni. Falenderoj të gjithë strukturat policore për angazhimin profesional dhe rrugën e sekretit të timor gjatë gjithë fazave të zhvillimit të këtij hetimi dhe veprimeve operacionale. Në përfundim ftoj qytetarët që të vijnë të mbështesin policinë e shtetit, duke denoncuar çdo palishmëri që cënon sigurinë, shëndetin, jetën dhe pronën e tyre nga kushdo qoftë autori i mundshëm. Ju faleminderit. Jeni të lirë. Ju lutem respektoni njëri tjetrin, merrni mikrofonin. Përshëndetje, Ilir Çelmeda, News 24. Kam tre pyetje. Pyetje e parë: pse mbrohet në krye të drejtorisë së teknologjisë së informacionit një person pa certifikat sigurie, dhe në kohën kur plasën skandali i Teams, pse rikthyet sërish në detyrë pasi kishte pak ditë që kishte pezulluar? Pyetja e dytë, pasi më që kam mos e gjithë më shumë rreth. Por ju edhe për publikun e gjerë, para se të adresoni pyetjen, duhet njëni shumë mirë legjislacionin shqiptar në lidhje me informacionin e klasifikuar sekret shtetëror dhe procedurat dhe aktet normative që normojnë punën për procedurat që ndiqen për pajisje me certifikat sigurie të gjithë drejtuesve policor sipas vendimit të komisionit. Nuk keni informacionin e dur dhe jeni gabuar në pyetjen që bëni. Unë për këtë jap llogari në dy institucione, drejtësisë dhe komisionin e timor parlamentar. Faleminderit. Pse rikthyet në detyrë pak ditë pasi kishte pezulluar? Ju them edhe një herë. Njëni mirë legjislacionin e policisë shtetërore rregullore. Lexoni në anën transpektive dhe nxirri konkluzionin vet. Pyetja e dytë, pak ditë më parë kreu i SPAK zoti Dumani deklaroi që SPAK ka pasur vështirësi në hetimin e krimit të organizuar pasi ka dhe funksionarë të lartë të policisë së shtetit të implikuar. A ju gabon e dini zoti Dumani për këtë fakt?
mund t'ju them që Policia e Shtetit dhe Prokuria e Posaçme, drejtuesi i Prokurisë Posaçme dhe drejtuesi i Policisë Shtetit kanë marrë dhënat më të mira të besueshmërisë reciproke për hetimin e të gjitha problematikave që lidhen me kriminalitetin e organizuar. Përkundrejt gjithë deklarimeve që atë për të cilën në një mënyrë apo në një tjetër kontekstin me të cilën gjithsecili për jush dhe ato që e kanë bërë e vun nuk i qëndrojnë Policisë Shtetit. Prokurori duhet dini një gjë, jetoni ligjin. Prokurori ka kompetencë të kontrollojë dhe të drejtojë hetimet dhe të delegojë ato. Dhe është e drejtë e prokurorit në të gjitha rastet për të marrë dhe për deleguar hetimet. Më pas do të keni trajtime të tjera për sa i përket këtij rasti. Okej, pyetja e tretë. Tre ditë më parë ka ndodhur një aksident i rënë në Prenjas, ku një drejtues automjeti në efektin e alkoolit ka përplasur 5 anëtarë në familje, ku 20 vjeçare ndodhen në gjendje të rënë në spital. Se nuk është arrestuar ende ky drejtues automjeti. Faleminderit. Në lidhje me ngjarjen keni marrë një njoftim për dhe sqarime nga policia, qartë janë në veprime të kryera në drejtimin e prokurorisë, qartë, dhe janë parë të gjitha elementet që lidhen me pasojat e ardhur. Faleminderit. Kajdi Bodi, Syri Televizion. Ministri Brendshëm Talan Balla para disa kohësh ka bërë thirrje të gjithë efektivet policisë që deklarohen se kanë përdorur Sky apo Enkro. Keni një numër sa efektiv policie kanë pranuar që kanë përdorur këto aplikacione, duke qenë se dhe hetimet e Spaku dhe deklaratat e zotit Dumani bazohen mbi këto aplikacione? Pyetja e parë. Faleminderit për pyetjen. Ne kemi dhënë një njoftim zyrtar në lidhje me përfundimin e gjithë procedurave të deklarimit në zbatim të udhëzimit dhe urdhit ministrit. Dhe agjencia mbikëqyrjes policore është deklaruar konkretisht. Asnjë nga punonjësit e policisë aktualisht në detyrë nuk ka deklaruar që ka përdorur. Keni dorëheqje nga efektiv policie pa bërë këtë deklarim? Jemi deklaruar dhe nuk kemi asnjë lloj dorëheqje. Nëse do të kishim pas dorëheqje do të ishit bërë me dije. Në ligjin e ri të propozuar nga ministri Balla për Policinë e Shtetit ka një procedurë të ndryshuar për zgjedhjen e drejtorit të përgjithshëm. Tashmë drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit nuk propozohet thjesht nga ministri, por do të ngrihet një komision për të propozuar disa emra, njërin nga të cilët ministri do ta zgjedh. Në momentin që ligji do të hyjë në fuqi, nëse hyn në fuqi pa ndryshime, siç është propozuar, a ndjeni ju zoti Rrumbullaku të rrezikuar postin tuaj si drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit? Jo, faleminderit. Ligji i Policisë së Shtetit është një risi, pra draft ligji i policisë shtetit është një rrisi për gjithë organizatën. Realisht, pjesa që lidhet me propozimin konkret për ngritjen e komisionit që të gjithë punojësit e policisë të niveleve të larta të kenë të drejtën për të konkurruar për drejtorët e përgjithshëm është e drejtë e tyre. Përkundrejt një programi dhe një platformë. Është propozim i imi personalisht. Unë shërbej në Policinë e Shtetit deri në momentin kur realizoj të gjitha objektivat, platformën, programin e punës dhe rris rezultatet e organizatës. S'kam asnjë lloj keqardhje që jam pjesë e konkurimit të ardhshëm me të gjithë kolegët e mi të skuadrës. Ju faleminderit. Kisha mizuar nga Ora News në vijimësi të pyetjes kolegu Çetmeta. Zotë Rrumbullaku, në pamundësi për njohjen e ligjit dhe neneve përkatëse, a keni një shpjegim sot për qytetarët, pra ato që nuk e njohin ligjin dhe nuk din të lexojnë sepse keni rikthyer në detyrë drejtorin e IT-së të pezulluar nga puna? Faleminderit. Ligji parashikon fare qartë që në momentin që lindi problematika, nëse do të jeni edhe vetë të mirë informuar, pavarësisht pyetjeve që adresoni, do të shikoni konkretisht që edhe vendimi i gjykatës në raport me problematikën për të cilën trajtohet, regjistrimi i procedimit penal është bërë nga drejtoria e përgjithshme e Policisë së Shtetit. Në përfundim të gjithë procedurës administrative të performancës, drejtuesi i departamentit ka qenë i pezulluar nga detyra në momentin që regjistrohet një procedim penal dhe drejtësia do të thotë fjalën e vet, pezullimi përfundon. Dhe deri në momentin kur drejtësia u pronosua mbi bazën e një vendimi gjykatës, konsumova të drejtën time ligjore të përcaktuar në rregullore dhe në ligjin e policisë së shtetit. Sot do të vëmë pas do barkë me zon plus në lidhje me operacionin e fjalë që prezantuat në gjenin time, agjencia mbikëqyrjes policore dhe prokuria e Tiranës kishin prej kohësh
nisur hetimet për 4 efektive tashmë të arrestuar, ndërkohë paralelisht ishte edhe prokuroria e posaçme që kishte në duart e tyre të njëjtën dosje për të njëjtën vepër penale grup kriminal. A ka indicie agjencia mikqyres policore, policia e shtetit tashmë edhe SPAK për emrat të tjerë brenda rradhave të policisë të përfshirë në këtë skenë? Për sa i përket pyetjes suaj, në asnjë rast dhe në asnjë rrethant, në raport me hetimet që ndjek prokuroria e jurisdikcionit përgjithshëm dhe prokuroria e posaçme, nuk ka përplasje dhe përballje të hetimeve të tilla. Në informacionin që keni marrë ju, qartë, jap drejtën prokurorisë së jurisdikcionit përgjithshëm dhe AMP-s të vazhdojë punën e vet për dokumentimin të hetimeve të tjera dhe sigurimin e provave nëse ka element apo individ të tjerë të përfshirë. Por unë kam dieni për një hetim të tillë të supozuar nga ju. Nga erdhen indicet për këto operacion të trembullakëve, duke qenë se i nisi policia, i nisi SPAK-u, ishin indicet që erdhen policisë shtetit, apo hetim që nisi nga SPAK-u? Ju rrit deklarove dhe ju refleksove. Dhe është analiza e fenomeneve kriminale që bën vetë Departamenti Policisë Kriminale në Policinë e Shtetit dhe strukturët e posaçme të Luftës Kundër Krimit. Dhe është inecim dhe referim i policisë shtetit, i drejtorisë për hetimin e krimit organizuar, në kuadrin e grupe strukturore kriminale. Kemi 10 të tillë. Kërkoj që të jeni objektiv në raport me punën, kontributin, profesionalizmin, përkushtimin që kanë strukturat policore në të gjitha nivelet, në të gjitha drejtoritë vendore të policisë, për sa i përket rendit dhe sigurisë. Njihuni me çështjet e kriminalitetit për gjithë secilin prej jush që kërkon të dëgjoj, pavarësisht opinioneve që ndani. Unë jam i qetë që të vazhdoj punën time me kolegët e mi dhe me strukturën, cili do qoftë pjesë organizatës policisë, i cili sa do pak i përfshirë, qoftë dhe administrativisht, për cilën standarde profesionale, policisë shtetit, agjencia mbiqyres policore, që kontrolon veprimtarinë e policisë, dhe gjitha organet drejtësisë, të vejnë në dispozicion të drejtorit përgjithshëm policisë çdo indicie për të cilën absolutisht, gjithë se cili për tyre dhe djetë jashtë rave dhe dhe një para drejtësime. Qëndroni objektiv, në raport me analizën që bëni, analizoni që është të kriminalitetit dhe siguris në vëndet qi edhe me gjërë, dhe konkretisht bëni balancën në raport me efektivitetin, produktivitetin dhe rendin dhe sigurinë. Zotër Mbullaku, a ka informacione policia për shtetit se Nervis Martinaj, deri kur kanë shkuar hetimet? Po, kam një përgjigje për ju. Leja dhe kolegëve të tjerë të bënë një pyetje. Mirupafshim. Tjetër kush nga kolegët? Faleminderit.